Njëherë së bashku. Përndryshuar totalisht atmosferën, me të vërtetë shumë kënaqësisht ta kemi në lidhje me Skype të paktën. Prisim nga Kosova, por ai është në Londër, sepse që prej 17 shkurtit festohet dhe është festuar gjithë gjithkohës koncerte. Nuk e di, e kemi në lidhje Korab. Patjetër që do ta kemi. Mirëmëngjes Korab. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Kështu virtualisht. Mirëmëngjes. Së doli gjumi. Të doli gjumi? Po, pa tjetër. A, pra, shumë. Ja, se ju këngëtarët flini çik vonë. Dhe mëngjeset si keni shumë qef zakonisht. Të di për tjerët, po për vete unë zgjuam shumë herë. A, një këngëtar që bën diferencë. Njëri mëngjes. Normalisht nuk jemi çdo herë të angazhuar, kështu që jemi për festën e pavarësisë apo për festa tjera. Po. Edhe unë kam edhe punë tjera përveç jesës të mramjeve dhe koncerteve. Po. Që më duhet pa tjetër për angazhohem edhe në studio edhe në fakultete, ku japë mësim, ku ligjerojnë dy fakultete, kështu që duhet jemi rregullt. Pa tjetër. Ama me këngën e fundit, Udhët e Gjyshit, ishte një goditje për gjithë ne që e kemi dëgjuar dhe e kemi ndjekur. Po, në fakt, ndodhë gjithmonë, kur thuhet emri Korab Shaqiri, Ilir Shaqiri, ti merë një loj impakti dhe di shumisht do të presësh një muzikë cilësore, një nga ato muzikët që treqin pa tjetër vëmëndje. Tani, që të mos ngelet vetëm në kuadrin e neve që e kemi dëgjuar disa herë, ta ndjekim vetëm pa Korab, ta shijoj edhe publiku dhe do të kthehemi në studio më pas. Ju të dy po kush është ai ylli vogël që ja mori komplet vëmendjen? Ylli vogël është djali im, është Alteu. Ça thua? S'të ngjante fare. Është vetëm 6 vjeç. Mashallah. Tash sa mbushi 7 para 2 dite. Oh, edhe një shërim. Mos dalni skripet. Faleminderit. Është nga ato. Po. Ndjesit ndërpreva, është nga ato raste që pa diskutim, ka lindë me ju në balë. Kështu që dhe më thënë, dinastia që ju keni kryuar deri më sot, më smiri, jo që do përfajsohet, po do të lartësohet endë më shumë nga djalit. Jam i bindur, një vokal fantastik 6 vjeç, dhe më thënë, është e abiçme. Dhe... Po, Alteu nuk duket si 6 vjeçar, Alteu duket më i rritur, por ka shprej interesimin shumë herët. Më dhe në prej moshës 2 vjeqare, 3 vjeqare, prej atër kur se më duket se ma përpara ka fillu me këndu, sa me foljë. Me ju në shpirë. Kështu që, dhe më thonë, ka shprej interesim edhe normalisht në kur në ko pas kohë e ka marrë në studion time edhe kemi provu pak, kemi po edhe e kam po që me të vërtit ka talent, përveç se talent në këndim, ka talent edhe në si të në lutjet në interpretim të instrumentit, gjenë tonalitetet, gjenë notat, edhe kështu që pëse mos t'ja zhvilloje. Po, Korab, përveç se krenarie jot, ja, unë shikoj atë portretin e Ilirë që shikon të majsh krenari dhe ndjeshe aj shumë i lumëtur kura i këndonte, duket edhe pjesë e klipit, do më në jep një tjetër loj peshe, po për cilet një emocioni pa parë. Po, është shumë e vërtetë, sepse babi kështë shumë emocion. Kuptohet, është një emocion i dy fishtë. Ishte si ide fillimisht e imja, për arsye sepse këtë këngë unë kam kënduar në vitin 94, pikërisht para 30 viteve, dhe është titulluar kënga Udhët e Babit. Dhe tash këtë këngë kemi ripërtrirë dhe kemi sjellur si Udhët e Gjyshit. Ishte ajo dëshira për ta ripërtrirë këngë, sepse ishte një këngë shumë e bukur, dhe dyta një provë e Alteut për dalë në skenë dhe për ta po edhe reagimin e publiku, ndaj vëzëri ti, ndaj paracitjes ti. Pse më duket si kur Alteo është më shumë djali i Gjyshit, se sa djali ytë? Kështu në gjojmë ne. Unë i kam gjojnë Gjyshit tim, Alteo në gjojnë Gjyshit vetë. Jo, flasë edhe për, ishte një loj metafore për të nënkuptuar atë mardhënjen e ngushëm, më kena ta të dy me njëri tjetrin. Po, sigurisht. Kanë shumë afërsi,
po flas prej talente, po flas edhe prej sjelljeve, prej dëshirës, pikturës, të dyja dashurojnë pikturën shumë. Pikturojnë shumë bukur. Dhe kështu që kanë shumë lidhje njëri me tjetrin. Jam kurios të di sa shpejt e kam mësuar ose sa shpejt është përfshirë në këngë djali më një herë ose ato seancat e regjistrimit të këngës si kanë shkuar? Si është të punosh me djalin tënd? Kërkon shumë ka edhe një ndoshta edhe pa, si më thon, pa qenë i vetëdijshëm, ndoshta kërkon më tepër se ki dëshirë për medaljë. Normalisht bukur si për vete, më mirë se për vete. Edhe por shumë interesante që Alteo ka emsoj shumë shpejt këngën. Nuk e kishte ndëgjuar shumë, sa kishte ndëgjuar këngët e tjera të Ilirit, si për shembull këngët Udhët e mia. Këngën Udhët e mia e din përmendsh. Por këngën Udhët e babit, domethënë kishte ndëgjuar disa herë. Edhe e ndëgjoj dy herë, nëse zgabuam, dy herë ose tre herë, dhe më njëherë këndoj edhe ishte dhe më thonë një këndim, si më thonë një këndim demo fillimisht, pastaj këndimin tjetër, kur e bënëm ditën tjetër, që vetëse ishte këndimi final, e bëri pa problem. Bile më bëni përshtypje shumë, se në disa vend ku gabon të vetë në nota, unë dalë të thoshe, jo, prit, do abisë gabim. Detajist. Që kjo është, kjo autokritik më pëlqeu shumë edhe më duk shumë interesant. Shiko, muaj më pëlqen kaj shumë kjo ideja, kaj shumë ideja jote, Korap, që ti ishte Udhët e mia, Udhët e babit, Udhët e gjysit. Në atë ko, dhe më të muzika është bërë nga Naim Gjoshi, kompozitori i disa për i kangve të babit, disa për i kangve më të mirët babit, si Poqari, si Udhët e mija, si Jam Evropë, si kanga Pavarësis, Zinxhiri Dashuris, etjere, njëkosisht edhe kompozitori këngës Mora Fjallë. Në atë ko e kryoj këtë këngë, nga Udhët e mija, e cila është me tekste i Zetracit, dhe babi krijoi tekstin Udhët e babit. Muzikën e krijoi Naim Gjoshi, dhe në atë kohë e orkestrojë Gjevdet Gashi. Tash, mas 30 viteve, fix 30 vite, unë e kam kënduar në vitin 94, me erdhi si ide, tash pse mos t'ia bëj djalit Udhët e gjyshit. Shumë komplimenta, shumë e bukur dhe shumë e veçantë. Do të ngjelet kujtim për të tre ju, o? Po, absolutisht. Do t'jetë kujtimi më i bukur për të dy, si për babin, ashtu dhe për Alteon. Edhe, por si do mas për Alteon, sepse për fëmijë i stile, më thane, ka një kujtim shumë bukur. Pra, kam përshtypjen kujtimi i dytë më i bukur, sepse ti ke pas edhe një nga këngët e tua më emocionali, që ja ke bërë dedikim biri ima, vë jo? Po. Êshtë për Alteon. Po, Alteon atëri ka pas tre vjeqë, ka qenë tre vjeqë. Edhe kur i ka bërë tre, në më thonë, kam dasht një agon një kongë, të cilën normalisht me ndoj edhe dua të them që është konga me e bukur e ime. Kjo është shumë e bukur, është emocion personal, pra absolutisht që duke e dedikuar djalit një këngë, po sa e mendon ti duke qënë dhe pjesë e tregut, duke qënë edhe pjesë vetë profesionist në emocionove dhe ne, do një këtu, lërë më pasaj ndjekësit tanë. Ja, ma ja. Jo, e? Se ka shlet të emocionohen gazetarët. Jo, e kisha për ty, mos, e kisha për ty. Qiko, kur gjërat janë të vërtet, a burin nga shpirti edhe kanë bazë emocionalit të vërtet, absolutisht që gjithë emocionohen. Po, e vidi, pa tjetër. Më thuaj tani, kur do të kesh bashkëpunimin e radhës, nështëta me djalin ose me babi, se ti e në mes tani të të dyta. Tani ju duham gjithmonë të treve bashk, pasi nga ka përqyre ka shumë kjo kënga. Se asë kjo duke në botë të bashkëpunime që i bënë më dhemi tash me. Shiko, me në gjithë mua, unë do doja shumë një këngë të ndem, për shumë, së do mos nga to këngë të tua të para. Po, a dalim sonte. Që këshu, bashkëpunimit aty i kemi, por që mendoj qëfar projekti këti kemi nduar, për pos fakultetit, mësimeve të përdiqme, angazhimin dhe muzik. Po, ajo është një pjesë tjetër që bëjën mas, në më thamë, përfundimit shkollës, normalisht edhe më ka takuar edhe e kam dash gjithmonë që të realizoj këtë ndërndime tjetër të pjesës profesionale, normalisht duke shkruar vepra, duke ligjëruar,
Por sa i përket pjesës muzikës, kjo është ajo me cilën unë jetoj ditë për ditë, studion time të cilën e përdor ditë për ditë, bashkëpunimet me këngëtarë të tjerë, këngët për ta, për flas pjesë teknike, incizime, mix mastering e tjerë e tjerë. Dhe aty normalisht duke u takuar me ta, duke biseduar, neve na lindën idetë e bashkëpunimit. Kemi disa ide me disa këngëtarë të njohur të skenës shqiptare, si nga Kosova, ashtu dhe nga Shqipëria, por edhe nga Malizi. Bashkëpunime të cilat mendojmë të realizojmë në këtë vit dhe vitin e ardhshëm. Unë kam realizuar disa këngë në studion time të cilat akoma nuk janë të publikuara. Pres shpejt i publikoj. Gjithashtu. Dhe normalisht që... Gjithashtu, presim edhe ne, gjithashtu. Okej, faleminderit. Kështu që besoj që do të jenë, domethënë, ajo vazhdimësia e asaj që bëj unë. Edhe... A do të shohim... Si ato këngë që i pëlqejnë publiku. A do të shohim tashmë korabin gjatë këtij viti, pse jo në festivale që organizohen qoftë në Shqipëri, qoftë dhe në Kosovë? Po, patjetër. Patjetër. Nëse jo si këngëtar, nëse jo si këngëtar, si kompozitor, patjetër. Vjet ka marr pjesë në festivalin e radiotelevizionit të Kosovës, ku një këngë ime e cila ishte Çmimi i dashnisë u prit shumë mirë nga publiku. Normalisht nuk do t'i lë anash festivalet. Mendoj si këngëtar, si dhe mos festivalin e madh, sepse mendoj që edhe pse nga njerë zhgënjemi për asaj që shohim, mendoj që javlen të merët pjesë dhe mos të bije nivelli i cili është ndërtuar për vitin. Pa tjetër, pa tjetër. Korab, ne nuk duam të të mbajmë më gjatë, vetëm duke të qarë halin ty që ke njëmi pun për të bërë, se me dash ne mund të mbajmë gjithë ditën. Me dash të kishëm të nga këndo pak live për shëmbu. Po më presin studentët se s'kish pas problem, kishim dhejtë të së përën. Por do të presim e rëtjetër që t'jesh, do donim shumë që t'kishim ne të madhin një Ilir Shaqiri, sepse do t'jetë një nga to intervista. Nëse jo në Tiran, do t'ju vim ne, ati e të eki ju edhe do të... Mirë se vini. Do të bëjmë një biset shumë misore. Falim diri shumë, Korab, që gjete kohën dhe t'ishe sot në emision me ne. Turim gjithë mirë atë. Falim diri juve. Suksese, suksese. Falim diri edhe ty. Suksese shumë Alteos. Edhe ty. Falim diri. E përqafojmë. Falim diri. Papshim. Në duhet të pa tjetër që të ndërprisnim bisedën për shkak të angazhimeve që Korabi ka, dhe të mos i bëjmë penges në përditshmërinë e ti, por nuk do t'ikim pa ndjekur kolazhin e Korabit, pa shijuar. Edhe duetet që ka me. Po, një total. Për te kësaj, sa e habitshme është të lindësh në një, le të themi, në një familje që është e gjitha me artist, dhe të jesh 6 vjeç dhe të kesh atë zë, unë në mrekullova sot, unë në Abita. Abitshme do ishte mos tishte artist. Po ke raste që lindin me një talent normal, me një talent që në base edhe po të ndjekë shumë, nuk ishte qenë e ylli, po aje kishte e ylli në bapë. A i ishte një fmi, dhe me thënë, një manitëshëm. Për moshën që kishte, a i këndim që bënd të aje... Kështë gjetë dhe i lirik shumë. A i këndimi ati, dhe me thënë, 6 vjetë... I lirik ishte duke me nduar këtë në i kalohi neve. Me qisa, flasin për i Ilir Shaqirin në këtë rrasë, që kështu dhe të kemi shumë kujtet, kur temi për elementit. Por nëse ja kalon nipi, krenari do t'ishte e dyfisht për ato edhe për Korabin. Unë shumë nostalgjike këngëve të ti dhe shumë adhuruse ndaj këngëve të Korabit dhe të Ilir Shaqirit, do të ndjekim në një kolazh të përgatitur dhe pastaj me njerë. Do të shkojmë publiciteten, pastaj do të jemi me Shef Krenarin me recetën e ti dhe ditës, që ka një dy opcione për ju ditën e sot. Zgjidhni këtë domi. Po, zgjidhni ju këtë domi. Bashkëmirëpafshim. Pafshim që jemi nesër.